Subjektet e shërbimit si baret, restorante dhe njësitë e akomodimit nga viti në vit po ndërgjegjësohen për të rritur standardet. Kjo është konstatuar nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor Korç gjatë kontrolleve të vazhdueshme në këto biznese. Gjatë këtij viti janë ushtruar 200 kontrolle në bare dhe restorante dhe 60 kontrolle në otele dhe bujtinat në të gjithë qarkun e Korçës, bën të ditur përgjegjësi inspektimeve Adi Hoxha. Tregu i strukturave akomoduese është zgjeruar. Konkurenca ka bërë të vetën, sqarimet tona ndaj respektimit të ligjit dhe duhet të thënë që subjektet në përgjithësi i zbatojnë këshillat dhe zbatojnë ligjin nën për ne. Inspektorët kontrollojnë nëse subjektet i kanë përmbushur kushtet higjienosanitare për ofrimin e shërbimit më të mirë për konsumatorët. Në subjektet ku janë vëritur mangësi, sipas Hoxhës, janë lënë edhe detyra.